Folur zoti Gonxha, ndjekim. Dhe si do të kujtoni Artan Lamin? Unë e njoh Lamin prej shumë vitesh, që prej Ministrisë parë të Kulturës, ku e kam thirrur vetë të punonte me ne, pastaj në Bashkinë e Tiranës të parë, dhe pastaj në shumë institucione ku jeta na ka ndarë shpesh, bashkuar në punë e projekte, qëndrime, bindje. Ne sot edhe mendoj, jo vetëm shoqëria, po në vendi kemi humbur një kujdestar të rrallë, unik, të trashëgimisë kulturore dhe historike. Unë nuk jam autoritetin ndoshta absolut për ta thënë këtë, po mendoj që është kështu. Kam komunikuar me të përpara kësaj fatkeqësie dhe tragjedie për familjen e tij, po edhe për gjithë miqtë dhe rrethin e tij. Kam komunikuar me të shumë ngushtë për muzeun e koleksioneve që ai po punonte bashkë me shokë të mirë të tjerë të apasionuar për trashëgimin dhe për kujtesën. Jam tërësisht i dërmuar. Ndjes të juve nuk shkruaja dot as kur isha ulur te tavolina dhe nuk po flisja dot më parë. Është minimumi që unë dhe gjithë ne do bëjmë për amanetin e tij, për muzeun e koleksioneve që ka nisur, që ta mbështesim dhe të bëjmë ç'është e mundur që të nderojmë punën, jetën, veprën e tij, pse e takon historisë dhe kulturës shqiptare në atë që Lamia donte më shumë se gjithçka tjetër, që të mbrohej, e të kujtohej edhe të respektohej për jetë. Faleminderit. Faleminderit.